Një pjesë e konsiderueshme e botës përkujton me homazhe dhimbje dhe marshime për vjetorin e parë të luftës së nisur nga Rusia në Ukrainë. Mbretëria e Bashkuar mbajti një minutë heshtje kombëtare, ndërsa atraksionet dhe ndërtesat publike u stolisën me flamurin me ngjyrë të verdhë dhe blu. Mbreti Charles i III shpërndau një mesazh me tone të ashpra kundër Rusisë, duke thënë se sulmi i paprovokuar ka shkaktuar vuajtje të paimagjinueshme për popullin Ukrainas. Administrata amerikane e presidentit Joe Biden, përmes një deklarate të gjatë, përsëriti mbështetjen për Kievin deri në liri të plot dhe bëri Moskën përgjegjëse për krimet e tmerrshme. Për NATO-n dhe Bashkimin Evropian, Rusia e Vladimir Putin po dështon në të gjitha aspektet. Putin i ka dështuar të përmbush qoftë edhe një synim të vetëm strategjik. Në vend që të përçaj Bashkimin Evropian, ai na gjen më të unifikuar dhe të përkushtuar në mbështetjen për Ukrainën, për aq kohë sa të jetë nevojshme. Ndërsa presidenti i Këshillit të BE-s, Charles Michel, nënvizoi se për Ukrainën, Europën dhe mbar botën, ky është një përvjetor i errët. Mbështetje për Kievin, deri në fitore, shprehu edhe presidenti francez Emmanuel Macron. Dënimi i luftës mizore bërej bashk qindra Ukrainas, aktivistë opozitës ruse, serb, diplomat dhe politikan lokal që manifestuan në Beograd. Autoritetet në Serbi po lën të vdekurin derisa kjo të mbaroj, jo vetëm qeveria, por edhe opozita. Të gjithë po përpiqen të mos kundërshtojnë opinionin publik, i cili është rusofil, dhe të mos kundërshtojnë perëndimin, i cili ka folur qartë dhe është më i bashkuar se kur më parë. Ndërkohë përreth botës, në vendet aleate të Ukrainës, të gjitha atraksionet kryesore dhe ikonike janë mbështjellë me ngjyrat e flamurit Ukrainas. Nga Kulla Eiffel, godinat e Bashkimit Evropian, shtëpia operas në Sydney të Australisë dhe shumë monumente të tjera mbanin të projektuara ngjyrën e kaltër dhe të verdhë në mbështetje të betejës për liri.